Internet për të gjithë por shëndërohet në një realitet për herë më të prekshëm për shqiptarët, fal gjigantit të telekomunikacionit Alp Telekom, duke krijuar hapësira Wi-Fi falas në përqendrat e qyteteve shqiptare. Superstacioni Alp Telekom, pas gati 3 muaj rrugëtim në Durrës, Rogozhin, Kavaj, Cërik, Peqin, Gramsh, Elbasan, Tiran, Skrapar, Berat, Divjak, Lushnjë, Fier, Ball, Shtepelen, Përmet, Gjirokastër, Himare, Sarand, ka vijuar misionin e tij edhe në Vlorë. Gjatë qëndrimit në qytetin e Vlorës ka organizuar një super koncert me këngëtarët e mirë njohur shqiptar Fifi, Renis Gjoka, Aleksandr Gjoka dhe Eugen Bushpepa. Me rrugëtimin e tij, Alp Telekom po kthehet në stacionin e preferuar veror të gjithë shqiptarve, pasi ndalesat e tij shoqërohen me festime, muzikë, koncerte, lojra dhe dhurata për çdo që do t'i bashkohet superstacionit. Për ata që janë të apasionuar pas teknologjisë dhe komunikimit, në superstacionin e Alp Telekom do të ofrojnë trajnime për trendet e fundit në teknologji për çdo kategori të popullsisë. Në këtë mënyrë, secili mund ta përqafojë teknologjinë dhe të informohet se si do t'i përdorë lehtësitë që teknologjia sjell në dobi të jetës së përditshme. Superstacioni po udhëton në çdo cep të Shqipërisë, duke i mundësuar çdo shqiptari që të prek nga afër transformimin digital të vendit. Alp Telekom do të jetë garancia që vera e kujdo, pavarësisht se ku ai jeton, të jetë e paharrueshme. Alp Telekom po ndërmerr rrugëtimin e superstacionit me qëllim digitalizimin e vendit. Edhe kudo ku do të stacionohet në sheshet kryesore të qyteteve, superstacioni do të sjellë në çdo qytet të Shqipërisë edhe Wi-Fi falas.